1999 e kemi ftuar Agustin Nukën për të na dhënë një intervistë të shkurtur. Agustin, masi që koha po kalon, vjet po shkojnë, Brezeria është interesuar për juve që ta di kur keni filluar të kënoni dhe si keni filluar, si keni kaluar me muzikë. Me më ndjelesh të njëmë, për kur kam filluar, po e kuptohet veç, ju njëftoj. I ka 46-7 vjetë për bon. Presim kënë 14 vjeqarë, po. Në të shi kam të 61, pjartë për vjenë. 46 vjetë me që të lindorë. Unë e kam kënuë me vlante Martinin, me shkuara me të lejë, dhe ti për shkirti, po njësa është e, po.
Tëri sot enda hala po asishtë. Gati që jemë në vëshë me pëshu, po spolion vazit ton, Polipin, Augustin, Augustin, jemi i knoqen me poplin, ka kam kalu, ka kam shkue, jemë konë kongëtar i paljodhen, jo kongëtar i mirë, po kongëtar i paljodhen. E të është kongëtar i paljodhen, është mi, ma e madhe e dyta, kongëtar me në madhe zban heq, kongëtar zikran zban heq, zikra që thena, po, ajo ban tre. Ato që, në këtë kongëtarët, ma i keqim konune, po i paljodhen, dhe i papetushen. Atër i lutën dhe këne, gjemët me një këmë dhe vlazit, që këmë gjemë të vlazit të. Edhe këtë kongëtarët Kosovës janë mas mejet ashtë, unë me që musha e gjarë vetë një, ba, të gjinë, për gjatë një, i vaj të halën ashtë, të halën, shqip, po, që në satë muni, thunja, ato qka muni ju, që t'i keni farë mulla zekë, bërdyjna, konë radovë që drame, t'i pasë, kakë s'kam kalun, po, me që milim e këta, i dhe thamë në Augustin, thamë veçin po, i dhe Augustin të nuk banë, thamë po mvesin, thamë mu, thamë mulla zekë, a po që ka për që Parisit, për që ka për që gjenetje, ta birte, të eri gjenet, mund që me shku që aty vesë sarnishta. E për i bërë gjera, këtyne djeme tri kongatarët bukure, tri jetë mirë, vesë kënoni diri, aty me zdeni në sarnishta. Aq, unë vetën e kam një të knaqën, të eri sot, dhe anë dhe jam, që, tash, nuk jem, unë jem gjeni me kënu hala, po tash jem gjeni veç mirë një këta. Në zonësët e mi që kam, jam i knaqën. Po me më dhënë zotë i mërë, po së nuk e të shkonë për që këpizu me, po. E është thonë që bukur do t'jetë mos i edhe fitohë me dhe këtë njerishi se ka pas purë Kosova, unë e sot i kam 0-1 vjetë, po hi, i kam, jem ka qesë kongë të reja, për vujtë në Kosovës tash, se lima për përpara që kam knua ato adin një, që përpara adin një adin të gjithë, edhe tash i ta tritë, po më duke se pak për shkrujt dhe atë. Në bëjre gjë, punoni për tokën e Kosovës, tonën, dherin tonë shkrimtare që ushtirue, për vazit tonë që këmë njëftuve, për tokën tonë që të takzojmë, më ndërnesh, në ashtu. A kusin ju keni nejtë edhe me kongëtarët vjetër, po. Me Sali Baramrin, si Barush Dodes, me Sef Leçanin, a keni nejtë nëjra? Qysh, jo, qysh, jam në Sef Leçanin. Si keni kalu me tha, a keni pas gjelozinër me dvetja, po ju? Askur, a im ka dashë fort, ma fort se djemë që i ka, sigur do ka që ka të djemë. Ne që është asmoni këta brejimi të djemë, mirë po, në ishëm me Martinë, me vladën temë që të shpërpore, që ka dek, me më mëjtë istruja, ishëm, këm pas shumë, as ishën takime me darësme me këto, që më nëja, bëse që më leqani më konë, unë me Martinë, me vesel bëjokën që kemi që paradasën me vilinë, murëm një vajzë të shpisë të yne, po, Augustin, të valoj, tha nuk dishka me thonë tjetër njëmë për tha se, na, nuk e pim, nuk e përdojmë akullorin, thë përshja puni një kille, shë që rrisë në kontra, do, ja, edhe në shënë në kongë që përka parë, kjo kongë një ja përta kushtu kësaj, kësaj fizike, si përta në ardhë, kësaj grupi i Shqipëris, kongëtarja, hajde me Sokoles, i ranë lotë, për Krahina, mos e pjellë nona, mos sefes, gjemti ka, gjemti mirë, kongëtarët mirë, kam nisi kan gjet luftën shkolla dalja ato sikur gjithë tani ishi. E për Salim Baramin po. Salim Baramin kam nejtë me Frizin. Në mëna mujtë, vallaj vatmeli, po si e? Tash të mu. Po, a ka pas rast në dhe njerë, për shemë të ndashëm me të lanë zani, mës me mujtë me kuj dashmen. Po, po. Ja, kur. Ja, më qëtë është, ku nga tarë, matë këra besë s'ka pas june. Pse, i keqe posë, po e përndër që tonë në këndë matë mjërët. E përndër që Sali Baram që kemë fikit puna me lepin e më këndë të jetë me në fizlimin e tina 10 vjetorin, vjetë, kërë konë pare vjetë, po, po, pare. Ishim atë e dhe qartë, o. Në atë e rabë që edhe atë mjërën të gazetarë të Radio Pristinë, se në Agusin që kanë dhe në thush për Sali Baram, që kanë dhe në Sali Baram, orë që pasë dhe me nësumë. Po, e këmë pa prejtua me Sali Baram, një darësim se një pati ka në mësë zupë, të bërë të zupit. Ne ishte i qatër i lodhën, po, dhe Augustin, dhe ishim me këta me grupin të me Marjanin, dhe Augustin të rëna, kur se arra i rame të i post, dhe ku për mu, dhe ku ku për ty, jo për mu, dhe ku për ty, dhe kam kujtu, se veç mund ka gjithë me Frizin, dhe të pasa gjithë me Marjanin, dhe përse, dhe ku sa, i hinë ta, e të lënë mena, dhe po, e rame të i post, e kënë top, ku me thorë, që është ma bukur, Baru shdo da konë kongëtar, po kongëtar për në roshën e duka gjenit, kongëtar ma top nuk ka pas përmendoj, po nëse në rëdo gjenë në rëkëtejnë për e këtë, vjallar këtë, po.
Edin këtë poplë shqiptarë se për mbas të e dhe me hanë ju ka të trashegue muziken edhe djemë të vlazit të uaj. Aja na, ta kemë prej babes. Po, aje kënosin, sa je kënosin ti me këta pasarësit tu? Me këta të mitë, edhe që e më kënosin. I kënosin une me këta që jenë ka dinë që jenë hala me ta, i këta me shtë harrojnë, se i vetë dikush i kujna je. Se babën e kam pasë mua të arë, babën, me babën, sa të rojnë, kënë thash 14 vjeqë me qëllëri, me ta më bashkë, a më preke po, e me shënë të këshënë rrë, në të bashkët mua, në të bërë, mërë e birë, dhe qka, në të mamë, një më se thuj kujna i kujna je. Se, një baba, të jatë gjalli, i prem Mina Kukës, që Mina Kukë ka pasë po, më babën, dhe në shënë që mirë, Me se te ta bojnës vete me tra tjerë që të mi, atërë ka për që të linë. Gjerë që të kjune, vlazni si kam të gjemë, kjune kam jonan. Po, të një sot, desë mune, kam mirë rekta, e t'jesin se, firë me vlazë të uke, firë me madhe. Kosh si ka thonë, një jatë nuk ka sen ma zarë. Qishka, pani që po himë dhe të po besërëm. E, muzika. Muzika është një gjë ma erona. Nuk ka marona, thërshin të kush, jo. A mazesh me, marona është me që një thes. Qin kjellë shkën krak, apo për zaj, e pësa më rëna muzikat? Po që që muzik keqe s'ka, njështet keqe ka. Kur se knaq vetën ti, më s'kime knaq as'ka në. Po shmo dhe zetëm, këtë thamë t'yune djemët mi, që kam gjerëzhin e këta, djemët të gjithët ta, vlazit të darë, kumatarë që në matrisone, më s'jenin ta, më s'mu shimë me asishne, ose knoni, ose gjenë e këtët. Se muzika nuk ka nervozën, muzika do të ashtë ushimi i njerëve. Edhe ajtë thotë që nuk do muziken, s'ka qërë pa dashtë. Se muzika të në ta, ishtë fa, interesant të e, nëmë në fali. Në të sashtë ashtë, muzika ashtë një gjanë që i përdon e lune në kaqelë. Në fatër, i nisën, në bukën, mune, që atër një. E në shënë që kushe dhe muziken, e ka dashtë edhe premin, e ka dashtë edhe lanë, se qëtësima muzika. Plus po të thëmë s'ko flasin për dërbëgji, po më s'me konë kongë tona, folklori shqiptarë, manë konë folklori shqiptarë është. Atëmin, dhe në parë në botë e ka, folklori kam një edhe një ndi, të më kam kërku këtë, Amerikë në zdi sa herë në nesë, me që aminë në bukën në konë, edhe një ndi kishë folklori. Më dhe ki, po, një farpipim, po folklori. Folklori shqiptarë kam e në parë, atë e në dytë edhe qitëlisë. Ashtë dajire defi, ashtë daula të pani, ashtë jauta. To tjerë të tre, min, Bashka me selë, e së folklori të tërë. E i vajrë gjatë gjithëvet, vazit tonë, gjemët mi, qështinis, rëmë augusti nuk ka, poshtë modin zëtë me sprejtoni, më folklorin, shqiptarë, muzikë, sa të mundi, më sprejtoni, e mëse prishni, mëse ati, mësini, njësa asi, po, ato qka lip folklori shqiptarë. E për zonë, diku jam rrinja, shtu dhe shumë, sëmë pyte, u jam nëmë sëmë rrinja, rrinja tjetë, folklori tjetë, shqiptarë, se folklori, Komi qëtëar e ka majtë, brezin, qëtëar e ka majtë, luftën tonë, ta gjelmo, shaj që ka njëftu në fremalë, unë e kam kërtu konë, që është, edhe do të të mëjë, që, a është në regullë. Që ima tonë ka njëftu, a zëmbetë, nëse këtë gjatë që në thëmë të shqipë njëri komë, komë tërë e ka majtë, a tha me luftë, njëtja kushtu ato, edhe a jetë, histori nuk harroatë. Augustin, faleminderit. Po fjalë të juja do të jesh kujtim 23. Ndoshta me 100 vjeta, me 1000 vjeta. Ne zero se kujtim për ju. Faleminderit. No need.
në bohe. Ne, Gjedi Goshi, si jeni munu e kini ardhë në vizitu. Ju faleminderojmë, me pasën në gustin, ati ju vëmë dhej, kina kalu fort mirë edhe në kanë bëjt njësët mirë fort. Jem munu në temen, sa kam mujtë, një majtë kërojmë, po jo Super Martini. Pra sa kam mujtë, një kam donë. Ka pas raste, si në banu, ka pas edhe raste, si në kanë prejt me gëzim. Po ka pas raste, si ka tonë, aji, kanë fërë njerëzit, ta banu e të nëherë. Po në si këna këshyra të sene. Pra, basa guzit, ati ju pon dhejt, aja kon i zoti. E nuk ka me lindë mo, qyfti i ti, për kam, dhe ke mësu mërzit, gjeshtë të kese tash se t'i june, e rulloj punën. Bukër këna kalu fërë në vazni, edhe ende e kaluj mirë, po i në ka shpërnë da gërbeti. Miro këshkoj në Gjermani, praj një ka shpija, që sajte, a gjallë i lovë gjuni, a dhe në Gjermani, e përbanë muzika tje tash. Ek në va, aplauz i majka, zdo strof, aplauz. Kur e kreva kongën, u mërësën për zëmuset. U më qëkrujt, tha, djali Allah, tha, bravo, tha, së pasani, i tha, unë, tha, kështu, tha, shqyre, ti dhe pash, me ne, me jetu alo, ki me përjetu, ki me përjetu. Tha, po, tha, po. Ta shta e mblok, thërë, bo, sa ku me ditë sëtë për nesë, sa thash ju, tha pse ju, thash sëtë për sëtë, një sëtë për nesë. Tha ma shkur, tha thash, ma shkur. Shta shi, shta shi. Edhe thëj ke zotë bo një drita, për fulli pakunë. Kur të kam zjerëzi me veti, kur së tremë në. Një më sërbë, së kuja prek, kë nesë, kuja prek gati, kë të manë përfundimin, a kjo zhju ke kropë. Më thërkoj, ke këtë mleke. Ja, bashna... E kanë pas taktikët që ashtë tonë, po të është... Ja, bashna... A i rikë, po, të një pas një jeshtë të kësera. Ja, po, bashna... Po, po, zaranë si tina, po, zeshë gjithë mund ka po në përdojnë me shnu, të kjoj me shnu po, e për qëllë si mirë për të hakon. A fesë, basa gusin, kjoj është një ke me kasme, i prinke kjoj. E një zhjë ka kanë, shtanë,
aja ta e nishtë hajgjër bë tala ma vonë, dhe i përqëta herë në ditë ma vonë, e kujsh, ne jam përshqef, si sa ditë. Sëpari ju falendoj ju e si ekip që jeni interesu për më armi, morë intervjisën tonë për të ndjerit Agjën Martin edhe Agjën Augustin. Ata dytë kanë kënu sa muj moj menune, për i vitit gjaradhete nishën, gjaradhete dytën, kanë fillu ata të kënuin sa i moj menune, si kanë shku, kanë kënu. Ata shkëshim edhe papore, me pore, papore, ma shumë ti ne përdojrë këtë posterë, ma ne përdojrë, ma shkëshim betë si për qefë. Për ata po thamë se për i vitit 1971-ën, 70-ën ka përdu shërbimin në Sarak, kurse për i vitit 1971-ën kam fillu shkojëdhon me Agjën Tema Augustinin edhe me Martinin, zbashki kem fillu të kënojmë edhe kem kalu mirë edhe po thamë që s'kem po atë të më thonë një do kahine, zdo vend që s'kem shku me kënu në për dasa, në për neje, në për gazmende, kështu që ma s'kam që me të përshkru për të për ta më thonë që ajo koni jenë koni kanktarë vlazën, po koni kanktarë ma shumë të Agjën Augustin, ata ajo koni pak ma pa, i papritu shumë, e si që me përnë ma shumë të jë, edhe ma në fundë dhe koni dhe se vëllëhesi, ku i grupi tonë, edhe ma sa ne kemë marë mrapa edhe pëse kemë bo muzikë në trek, i këmë bashkan gjitha dhe Vesel Bujupi, e konë me ne, si si e violinist, Tabi Pshalja, Masane Selman Hakla, e kuta dihun, Qazim Berisha, këmë bas ne me shumë këngëtarë të njotën, Hashim Shale të Hezini, se Baru Shdode, shumë këngëtarë të i Marsh Krasnishin, shumë këngëtarë të i respekt këmë pasin këmë njotën, dhe kim pas respekt ndaj tyre edhe ata ndaj nesh, megjithëse ne na kanë dashur edhe simpatizues tonë, gjithsesi cili ka dashur simpatizues të vet. Mirë po, Agjë Augustin na kona si këngëtari që ai ka ditë edhe me trit, mi ha vlotsu dëshirën edhe trive edhe djetërve. Për ata po thamë që kim pas një perspektivë, kim pas një përpasi shumë të madhe, njerëzit na kanë simpatizuar dhe në atë kohë s'ka pas darsme se s'kim shkuës, një e se s'kim shkuës, s'na kanë thirë që t'ja fillu për një rrëth gjakosit, pese, prizajt, e denë, kërqohën, në gosë që varë në Maqedoni. Zëtë i gashë, më duhet më full për Augustinin, Ndjerin, edhe për Martinin, unë e që të zakë, bëvoj një më bashkan gjitë, ta shë të regoj datën, kur një më bashkan gjitë me të zakët, që këmëtarë, Augustinin e dimë që akonë këmëtarë një oftën, edhe i kalonë këshemull pjesë vetë historisë kombit shqiptarë e ka përdorë Augustini, Martini, Veseli, Nau, për para akonë i ndjeri Seda për histogit, ka kënë edhe Qazën Berisha, dhe si u bo markë, mira violinës, i Veseli pandashëm. Mirë po, erë në mani, u bashkan gjitë pandashëm. Augustini që Augustini e ka njoftë, qësh me thonë, bota, vlazin shqiptarë të ndë. Kalon histori, mirë po e në bashkan gjitë, dikur, edhe gjatë diti e konë vetë me ta, me neve shumë. A konë edhe Ndres Gojani, mirë po a konë edhe Gjergji, edhe prejnë i Gjalli Martinit, gjithë në konë kanë marë pjesë që a konë i dashtë në Augustini, i afrej këtë vetë dhe kolegë të vetë. Augustinin e ka pasë për krahen në kejtë Kosovë dhe Macedoni. Vjen pyetja, në mëri kemi konë dyherë, jenë konë une, Augustinin vërtet, Martini, a konë Veseli, a konë Mani, edhe kemi kalu shumë bukë me vlaznit tonë në Amerikë, edhe në shtetet përëndimit, së nuk ka vend që nuk kemi marë pjesë, ka e në konë vlaznit shqiptarë tonë. Mirë po për Augustinin, ashtë i paharrushëm, përse kantarë i rëpsuetit shqiptarë, i pas dhe vendësushëm, ka kantarë dhe tjerë, që i kanë këmë bukur, a konë Bajosh Doda, a konë Marash Krasnisi, edhe shumë dhe shumë tjerë, janë edhe vlaznit Krasnisi, shenë që Muhammeti Rëshyti, që ki bo muzikeve me ta, na imi konë gati si të përgjeshëm. Ma shumë në ka dirë Breziri,
se në kanë dirë brezi moqim, ka ona e muzikës që ka shpata. Ju falim dirit, që një mundu më ardhë, po në kime bërgjë, i gjëdi edhe skenderi. Po majoni mu i me thonë që majoni vonë ka orë pak, ma vonë në kam bashka gjitë, që të zakë, si në konë cilë të shmë thonë një matë thjesht i lakë e zakë, ka një tilu mas pojë të kënu me ne, por nuk ka konë qashtu i mësumë, po e dikur pri bulletit vetë hinin shtasë dhe me ne edhe në filloj me kënu me ne, edhe shumë bukur këmë kalu me majonin, atë u bëllë në grupë me ne, të mëndë edhe s'ki pas, ka pas kur farë problemi, dhe më thonë, si une majoni, Baca Martin, Baca Agustin, e në konë grupë Veseli, Vesel Bujupi, edhe manë me Luli, me Harmonik, manë më fundë në dikur edhe dhavje, me su, kërë shkollë dhe muzikë, se të Marku, edhe ai, filloj me violinë, edhe qështu këmë kalu, ma mirë nuk ka qështu. Ju falenderoj edhe ju shumë për interesimin tuaj të jashtë zakonshëm që keni ardhë, e jeni kujtu më ardhë me në marrë intervistë, këtë fshatë të mësë më në arru. I shola në zimi ju këthejmë dhe me të mira. Jam gjarë me përcel buka, për kime arë. Hajt, hajt, hajt edhe shkoha mu, ku shkoha dhe grupi fort, shumë i fort. Edhe i qeta u si një një. Atër fillova me shkun dasma, shumë mirë për mbite. Në kam dashte, fort të kam, në kam dashte, ka ta simpatizu shumë fort. Edhe fel grupi i pia ty dhe mas, shkoshim dasma vazhdimisht. Edhe dhe në Macedonia, edhe dhe në Amerika, edhe dhe në Fanta, edhe në Europë, mi da shumë herë. Edhe që në Agustinin, cili Agustinin, kujtë përkët që e Majani, a i marë, jo marë dhe që kujtë, që kujtë thava Agustinin, a i da shumë i dojke i përqatë, se Agustinin.
E tani ma vonë ndikuj edhe Gjergji në kuadru, me Gjergji të shkini nga lu. Ma vonë edhe Gjergji, Gjergji filloj mirë. Për 2-3 dasme edhe filloj mirë dhe bashkë për kërë me njës veti. Zoni fort i punoj të vore, unë kaldru me në grupë tonë i dhjë. A vëdi, edhe mirë, Marjani, Veseli, Gjergji, unë. Neve si fmi kemi qenë adhurus të Augustinus. Për Augustin kemi shumë me folë. Ai ka qenë një artist i madh, i lindur për atë profesion që e ka pas. Problem është me lindë qyfti i të madhit Augustinus. Neve kemi pas respekt, po edhe plaku ju ka pas respekt, shumë të madhe ka adhuru. Ashtu që edhe plaku ju ka qenë folklorist, neve kemi me lidhje po si ukaj. Ashtu që na kemi ikë prej profesionit, prej programit, prej tanëve që kemi pas familjes tanë, prindve tanë, kemi kalu të ukajt. Qaq që e kemi pëlqyë Augustin Ukën. A i ka qenë një këngëtari pazavendësueshëm. Neve kemi gjithmonë respekt për atë burrë edhe është gjithmonë në zemrët e vëzërëve gashë. Edhe sa të mund do të përcjellim programin atë i burri, se është problem me përcjell programin e Augustin Ukës, a i ka qenë njeri nuk kemi s'ka të flasim për atë burë. Pa e pas të dhevë në letë, është i gjallë nuk vdes kur. Respekt. Juve zemrë në gnuk, falemderit. Respekt edhe për juve gash, edhe ty të përnjot të shneta, e ki bo një pun shumë të madhe që e ki bo këtë. Shumë falemderit dhe ju. Respekt. E mërë gjatë i goshi, ki pas lere, ki nderin nga vlozit goshi, prej Augustin Ukës se na e kem pas i dollë, edhe e dollë me shpirë, marë familja prej babës, edhe tejnë matë voglin e respektojmë se ka qenë mret i folklorët të dhe nuk humbë emni ti Augustin Prelit. Kështu që edhe unë afrim gashë kur jem matë mirin qef në shpe e kësha një kaset. Tu e ngue, tu e ngue, tu e ngue, të rëmërë gjumë e plenë. Edhe kam derin për mjak nukon e Augustin Prelit. Na ka dasht shumë, edhe na kem dasht, edhe prej qefi taj, kër në i kerenin, për shumë, kër në vi kerenin ne me t'lu, kër në ke bacazit pas tina, i vi kerenin mas bacazit mu, edhe ma preke pak fin, se ka o zemë, atë lukë se një, shumë një një një, edhe është legend, nuk vdes e një një një. Thank you.
Oh!
Ja,
bun shqiptar e vërtet. Ja, ja, kurase me ne. Oh, come to sleep, oh, take your bed.
shari, pan palucet vogos mer karaci. Yeah.